si do e bëjmë që të mos kopjojmë njëra tjetrën. Me këtë gjë këtu. Pak më këtej, pak më shumë aty. Po shikojmë kamerën. Oh. Përshëndetje të gjithëve. Dhe mirë se erdhët në kanalin e Adisës në një tjetër video. Wow. Më pëlqen. Ja kem ardhur. Jemi në një tjetër video sot në një super challenge që do të bëj unë dhe Ledja. Tani, t'ju them diçka që e kam të dëgjuar. Thonë që Zoti i bashkon dy njerëz, përgjithsisht çifte edhe shoqe, kur kanë tipare të përbashkëta, mund të kenë tipare në karakter, tipare në pamjen e jashtme ose edhe në mendje. Ne do testojmë sot mendjen tonë. A jemi të njëjta, a bëjmë zgjedhje të njëjta, a mendojmë njësoj, edhe pse kemi testuar sa herë në jetën e përditshme, po sot e bëjmë kështu styrin tuaj, edhe me testin e telepatisë. Do ta afrojmë tipar në pamjen e jashtme, kemi të vërtetuar që kemi një lloj. Ja, e keni thënë kaq shumë herë që kemi hije njësoj me Ledjan. Do të thënë un po pres të mos gjaten edhe pak flokë. Ose do t'i pres unë. Si duash, qoftë do sensibilizohu me shkurtimin tim të flokëve, po jo, se ngjesh shumë bukur. Okay. Kështu që prit mua, më prit, do bëjmë durim. Kemi edhe publikun që ka marrë 5000 lekshin për herë të dytë. Nuk e kuptoj pse u shkartis kjo publiku jon, kemi përfunduar me një publik. Ndoshta nga që është djel. Okej, okay, po, ndoshta. Okej, okay, përshëndesim edhe publikun. Pjesa tjetër është e djela shqiptar. Ja shkëndarë se ka emisionet të tjera sa nuk jemi vetëm ne. Falenderojnë pak Vera Grabotskën këtu. Po, e falenderojnë Vera Grabotskën që e ka ndryshuar emrin nga publik në Vera Grabotskën. Po përqenj, një duar të klikje për publikun të edhe me të drejtë e ka ndryshuar se është mbas kamerës, edhe ne shikojmë veten në kamerë për momentin, edhe po pret momentin që ne do zgjedhim, edhe të mos shikojmë zgjedhjet e njëra tjetrës, po të kthej kamerën. Pra po na ndihmon në produksion. Bravo Vera. Bravo. Nuk do ishim të pati sot. Në rregull, vazhdojmë me telepati challenge tani. Kemi zgjedhjen e parë, po të lutem. Regjia. Gjithmonë kam folur në videot e mia regjia, po asnjë s'kam pas një regji. Një regji të mirë. Sot e kemi dhe jam e lumtur që është zgjeruar stafi. Kur do ta zgjidhim? Këto? Këto? U po, do ta rregullojmë kartonin në rregull. Do bëj kështu. Po. Okej. Që mos dukemi. Tani do ta mbaj kokën kështu se nuk do të shikoj edhe si Lidhja. Okej, tani është shumë të ndërtuar. Më ndihmoni. 3 2 3 Ndryshuam këto gjëra, se dhe tani kemi molto me kakao, kjo e kuqe. Molto me kajski. Kjo është replay, edhe mini croissant 7 days është kjo, me krem. Do të regoj para se të filloj me zgjedhjen tjetër, diçka që sot vërtet e ka vërtetuar telepatin tonë, edhe si kur ne mos zgjedhim fare gjëra, njësër ne jemi telepatike. Po ta vini re, do të thënë ju do ta keni vënë reja me bindur që unë dhe Ledja kemi të njëjtin kostum sportiv Adidas, që unë pantallonat nuk i kam, as nuk e di se ku i kam, e kam patur këtë veshje që në Oman dhe e kishim. As nuk e kemi blerë në të njëjtën kokur. Thjesht e dinim që do veshim kostume sportive sot. Po, e lam me fjalë do veshim diçka sportive, hajde lart me kostum sportiv, kështu ishte fjala dhe kur vim me të njëjtën veshje. Nuk kam nevojë për challenge për. E mbyllim këtu, s'ka nevojë fare. Vazhdoj me zgjedhjen tjetër. Okej. Okay. Po, do rrem që tani apo në fund. Ti mund të vash kush e duash. Okej, okay, 1 2 3. Oh! Lego, si ta? Telepatia jonë, në fare. Po na frill. Shiko se nëse, prit, nëse nuk jemi telepatike, do marim një dënim të dyja. Nëse jemi telepatike, do shpëtojmë. Okay. Dënimi... Qa ke zhjetin fillim, atë lejsi me rigon? Po. Unë të kështë zhjetin lejsi me rigon, për zdotin edhe këto me krem. Seriozis? Për zdotin, dhe i tani. Telepatike me verën. Me verën? Jo, seriozis, dhe i tani kam qërë me ato zgjetin. Po. Ato me që është jetin një. Vera, hajde t'i më të ti. Jo, Vera, që t'i është Vera të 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 Vera është në, pra pas ke. A, dëshion një gjithë tani nga këto? Pastaj. Pastaj? Në po tani. Do të përqypesh pak para kamerës? Ja, është një femër me klasë. Lurë, lurë. Ose, jo, është dhe në këtu. Nëse jeton një afër lagjes time, ju ftoj tek shtëpia ime, e di që e dini shpindime se e kam treguar deri në disa herë, dhe të ham patetina dhe çokoladë, se shikoj sa shumë kemi blerë, kemi akoma ndej edhe pije, kështu që jemi në ujëra të mira. Tani, ja kam thyer një pjesë. Kujt? Aty biskotave. Okej, okay, vazhdoj me këtë, jo me biskotën, vazhdoj me një tjetër.
O, me ushqime, ose di që atë me ushqime, hajde. Më ka marrë shumë malli të bëj një ushqim, edhe më keni pyetur shumë a do ketë një ushqim, do ketë një ushqim, po se kur e kemi një surprizë në momentin. Ne kemi disa opsione këtu, shpresoj që ti zgjedhë një nga opsionet. Opsionet janë Bali, Maldives, edhe Dubai. Okej. Hajde, unë do zgjedh Ledja. Ne dim që do zgjedhim se nga ka dalë koha mbrapa. Ka përshty, sa do thëja, për nuk po ndimaj. Hajde, zgjedhim. Okej, 1, 2, 3. Dubai? Këtu do ishim pa tjetër nga tjetër mëndje, se kemi diskutuar kaq shumë të Dubai, kemi par kaq shumë oferta për Dubai, sa ju nuk imaginoni dot. Vetëm nuk po ikim. Gjërat bogë, atyr s'po ikim, nuk po bëjmë i parë. Dreka gati, vajza, hajde. Okej, okay, kjo drejt një zgjedhje shumë interesante, futu Ledja në studio. Okay. Arketa ktheu se mbarë publiciteti. Vera. Jo, ti janë kjeta. A, në në kjitok. Po, kurse unë jam e një shehu. Ose ja, jo, që ka shumë për pisi. Ajo me pak që për të një. Të love story, mo. Dhe e që të jam një super famer. Më kërko falje! U, më kërko falje! Sinqerisht, të jam pra paskena, dhe ose më të t'i pshi. Po jemi bërë një treshe këtu të shpia, që nuk na e del dot as me kamerë as pa kamerë. Okej, okay, themi këtu të zgjedhja jonë, të vërtetimi i telepatistar. Ha, Ledja, prezanto pjatën të lutë. Kjo pjata jonë përmban dy element të ndryshëm, të dy vakteve të ndryshme që ne hajmë, dhe më pa. I kemi një dy ekstreme, o hajmë healthy, o hajmë... Jo, healthy. Të skuqura. Të skuqura. E kim, është momenti zgjedhjes? Mm-hmm. Të fshirë mund. Okej, okay, një, dy, tre. Patatës gëzuar për patatet tona të skuqura me ketchup, majonez edhe o zot nuk e di. Edhe si chili. Tani është momenti dy kompanive më konkurruese në botë. Wow, Kola pas ka bërë tapën me shqiponjën edhe thot që qënë ka prodhuar në Shqipëri. A i di historinë së si është nda pizit dhe Kola? Jo. Ka që një familje tropojane po? Me në vjemë në Pep Kola. Dhe quna një familje tropojane. Edhe fillon bashkëpunoni me një i tjetin për ngrit një biznes. U konfliktuar të të njësër. Pep Kola, në dhe Pepsi dhe Kola. Njëri pa ka pipsin, tjetëri ka kohë. Këto janë shpike shqiptare, vazhdan Ledja dhe barsaletat e saj. E, më beqerë, më që kesë të shumë ju mori. Falimdiri. Duhet të vishë më shpeshtu me materialet përgatitura. Vera, ta kemi parasysh vajzën. Nuk e di unë këtu zgjedhjen e kam super super të qartë, nuk e di se si do e kesh ti Ledja. Fillojmë. Okej, okay, një, dy, tre. Wow. Kola, sigurisht që kola. Always and ever. Cheers. Ta pim? Po, pije. Pije. Po ti. Pritë, pije të t'jap edhe gotë. Pritë. Okej. Wow. Wow. Babzia. Hapo shampanjë në gotët. U të përërisë me publicitet, publicitet. Okej, rikthehemi me... Më fuqishëm se kur, falenderojm Verën për stafin e pastrimit. Po, Vera, falenderit. Kemi biskota, janë këto, të instifës me fik... Edhe me mall. Edhe me mall. Kemi këto dy mundësi zgjedhjesh. Nuk ishte një gusto të tret, përndaj mora vetëm dy edhe të shikojmë këtë do zgjedhun edhe këtë do zgjedhi Ledja me mall apo me fiq. Një, dy, tre. Me mall o gocë. Pse jam e fikë? Në po që i fisht. Unë gjoda mallën. Jam shumë kurioz dhe ti provoj. Dhe i provoj pak më vonë, kur t'hapet orari. Ti mund t'i provoj që t'a një. Më vonë. Okej. Pas kësaj video do t'i hapim gjithë të gjatë bukur e bukur edhe do t'i shirojmë kur vi momenti. A kemi më mundësi zgjedhësh? Kemi. Kemi. Kemi një punë këtu për të bërë. Para se të shkruaj emrin e parë këtu, nuk është Best Subscribers of the Week, po është fituesja e quizit. Edhe në çdo video kemi nga një pyetje quiz, edhe pastaj çfarë do bëjmë me këto fituesit e pyetjes quiz, përveç se do t'i shkruajmë këtu, do t'ju atërgojmë në videot e tjera. Dua t'ju them
që ma keni bë ka shumë qefin ju që më keni shkruar këtë komentin që do t'a ledzoj unë tani edhe që ishte dhe përgjigje e kuitit edhe doa t'ju falenderoj nga zemra ma keni bë qefin sa nuk ka dhe me thënë jam këthyrë të komentet e para shkova në fund të komenteve ku është komenti par dhe e para që e ka gjetur përgjigjen e kuitit është Matilda Grepsa që më shkruan jetopsuar Ky është ndryshimi, faleminderit shumë të gjithë ju që ma keni thënë, edhe nëse se keni menduar faleminderit, ma keni bërë shumë qefin edhe më keni motivuar. Shkrim tani këtu Matildën, ndërkohë kemi edhe Best Subscribers of the Week që po e gjem Ledja. Kam gjetur. I ke gjetur? Okej. Okay. Jeni në dorë të Ledjas. 5. Po, 5 kam gjetur. Po më aktivët. Po pra. Okej. Okay. Dhe është Matilda. Matilda Grepsa Dhe ndosim dhe një zemër për Matilda Edhe i them thank you që ke qenë super aktive këtu të videot e mja dhe ke gjetur edhe quizin Tani vazhdojmë me Best Subscribers of the Week Best Subscribers Kush është i pari që ka më shumë? I pari që gjitha unë, ishte okay. Alexia me 3A Oke, okay, e shënojmë Alexia? Thank you, Alexia AA Ka edhe një trëndafil në fund Po Alexia edhe një trëndafil Kush është i dyti? I dyti është Iglis Pahilari Iglin, duam të falenderojmë super shumë se ka mbi 400 komente të kanali im Iglis Pahilari Kemi një djalë E kemi shkuar emrin e Iglit në tabelën e nderit. Bravo. Tjetër. Një. Treta është Vedihana Prifti. Ka 455 komente. Wow. Vedihana është gjithmonë aktive dhe e kam edhe në Instagramin tim. Okay. Vazhdojmë me akauntin e katërt. Thjesht është renditje rastësore, jo që njëri është më i mirë dhe tjetri më i keq, se këtu kemi për shembull Vedianën që ka më shumë komente nga dy të parët. Akaunti tjetër është Qesh Qesh. Qesh qesh? Po Nuk ka emër, na e thoni emër në goca kur kemi kështu kander Se ja dini fituese edhe ju bëm emrin, po gjithsesi s'ka gjë Okej? Okay? Okay. Qesh qesh Kemi dhe një të pest E pesta kush është? Estrella Arapi Shkruaj e Ledja O, oh, më qesh shumë shumë në këtë lloj mënyre Duke ju shpërblyer me emrat këtu të tabela Kemi pram Alexia me shumë A Iglis Pahilari Vedi Hanën kemi qesh qesh dhe Estrella Rapi Do bëjmë një pyetje tjetër Unë dhe Ledja që ju ta komentoni këtu poshtë për gjigjen Edhe fitusit pastaj do të kemi këtu okay. The Quiz Winner video tjetër Në vënd të matit Në faktikisht e kemi gjetur pyetjen Por të kjo pyetje Ju do përgjigjen një poshtë videos Edhe do jeni pastaj këtu fitues si i parë që e ka gjetur përgjigjen në vend të Matildës. Do të thosh pyetjen? Okej. Okay. Pyetja është sa vite diferencë kemi unë dhe Adisa? Ha, jam shumë kurioze kush do ta gjej i pari, se mos japim ndim. Jo, s'ka ndim, kthehemi aty dhe vazhdojmë me telepatin tonë. Okej. Visi me mollë ishte kjo shumë më shpar? Po, pasi ishte kjo. Filluan gocat të ekzekutojnë diskota. Do vini tjetër. Jo, do vota me fik. Shikoni pak Ledjan Kur fikim kamerën e kam baru kutin e biskotave këtu ka tre e që e pjes O Ledja, do hash, do të hash E jo, jo, pas taj do të Nuk e mora vetë, ma da vera O, oh, vera Vazhdojmë me sfidën e radhës Këtu kemi dy gota, një got plastike për verë Edhe një got uj Uj është kjo? Whisky Whisky Okej Uj, iski Uj, iski Oke, okay, hajde, unë i përdoj për ujë këto gota, ca për informacija Uj, po ti e... Me gata, unë jam e pakulturuar, hajde Më thuaj kur ti është gati ti, Ledja Ok, gati jam unë Një, dy, tre Cheers Zgjodëm gotat e verës, edhe jemi një mëndje Si kur po shpëtojmë nga dënimim duket mua Jo, si po përqem, dhe ta bëjmë një dënimim Gjithë si do ta bëjmë dënimim Si do që të dalim Oke, okay, kemi zgjedhjen tjetër Edhe zgjedhja tjetër është me letra Me letra, ose dy t'i kesh diku afër Oh, frit Dy i kemi këtu, dy me letja Ah, doa një pshu një kështu Verën e kemi edhe piktore Nga ka pikturuar këpucën Tek një nga opcionet që janë takat Apo atletet Këtë do zgjedhim unë edhe Ledja Dhe ku kemi një pyetje favorite Kush është e përqyra Dhe më thënë që do t'a vishtim
jo nga sikleti, jo se duhet dalim në darkë për shembull, okay. Po apo se duhet shkojmë diku. Me kë ndihesh më mirë? Më mirë dhe ke të preferuar. Okej, okay, gati? Po gati jam, unë ja ti bëj kështu. Okej, okay. Të dyja. Mm. Unë e di ç'a dua. 1 2 3. Atlete? Atlete. Dihet kur bëhet fjalë për rehatim, aty jemi unë edhe ti. Si ishte kur bëhet fjalë për rehatim, aty jemi unë edhe ti. E bëre bejtin. Ua, okay, rregull. Iku dhe kjo me sukses. Jo, s'më bëqen suksesin që... Pse? Se të bëjmë dënimin, pra. Kemi tjetër mundësin zgjedhje? Jo. Duket se kemi edhe një. Edhe një të fundit. Jo, skip, edhe një, edhe një. Presim edhe opcionin e fundit. Në e sili Vera Grabotska. Po i përgatit Vera me shumë dashuri. Në mbaruan edhe fletoret, po ne jemi këtu edhe presim akoma. Në një video tjetër, po mendoja të bëjmë një cake challenge, që të gatuajmë okay. Për sirën, po Vera. Ingredientët të zgjedhim si pas preferencave. Okay. Qikojmë atë e bëjmë keku njësaj. Nëse jeni dakord, na thoni. Okej, okay, Vera, faleminderit. Je shumë e mirë. Kemi dy mundësi lidhur me muzikën. Dy zhanre të muzikës. Kemi rock edhe R&B. Po, rock edhe R&B. Unë jam shumë e qartë në këtë pjesë, nuk e di si është Ledja, po kam përshtypjen edhe Ledja shumë e qartë. Okej, okay, 1, 2, 3. R&B. R&B for life. Nuk e kuptoj pse na vendosë rockun. Rockun e zgjedh kush e zgjedh. Merre Vera se është muzika jote. Roku e ka... se ka që shumë vita? Vetëm Vera jonë! Po... Hajde! Vera që fanë! Ndërko Vera mbrapa ka ka flokët e zeza, ka lys sytë e zeza, këtu nuk e kuptoj po... A jeni kurios të njihni Verën tonë njërës? Komentoni post dhe nëse do një të jam të jeni Verën në video në tjetër! Po, dhe ta bëj një video kush më një më mirë, Vera apo Alketa? E kemi bërë këtë video komplet të qeshura, nuk e di se si do dalë, nuk e di se si ka dalë dhe në këtë pikë, po unë dua shumë që këtë harmonin që kemi ne këtu, edhe pozitivitetin që atërgojmë edhe juve. Këndo një gjyë për të thënë e për të shtuar? Ju falenderojmë shumë rreth parë për komentet e mira që kemi marrë, në videot që kemi postuar bashkë. Edhe unë dua t'ju falenderoj që e keni mirë pritur Ledjan, edhe keni shkruar fjallë shumë të mira. Të merituara, po shumë që se keni kursyer, jam shumë e lumtur për këtë. Se ja vjen prapa pastaj. Edhe kam dëshirë të komentoni në çfarë video do doni të na shihni në të ardhmen. Do një ide video, edhe pse i kanë dhënë ca, edhe kjo telepati challenge nuk okay. Ishte ide juaj në Instagramin tim, por ishte një ide tjetër për challenge, ata shoqë le ta bëjmë këtë me telepati. Sa ngjajmë ne të dyja. Doli që ngjajmë shumë. Po, u rezultati Vera. Vera, i bajte pikat. Vera duke të gjuar rock ta Vera TikTok. O zonë duke di, jemi një televizion, një platformë mediatike kompletit të shtuar. Njërë që jemi nëse producenti. Tani tre keni bogabim, kjo është sigur. Po, këmbëm, patetinat, moltot? Jo, patetinat, moltot, edhe këto me fig dhe able. Po, okej, tre. Po, sa memoria dhe... Po, sa në kolëm, ultimin, këpucët, po dhe gotat, i kemi bërë mirë, do të thënë kemi fituar, s'kemi dënim, po thamë që do e bëjmë dënimin, si do që t'jetë. Okej. Dënim. Dënim. Dënimi është të masazhoni këmbët e Verës. Jo. Unë e di që unë, Ledja dhe ju 105.000 subscriberit e mi nuk jeni dakord që ta shihni në këtë gjendje. Vera. Vera, unë më mirë vdes. Se sa dalë këtu duke bërë këtë që lutem të ndryshoni. Okay, do gatuani darkën për mua. Po, shumë në rregull. Çfarë do të gatuaj? Vesh kuq. Vesh surprizë. Surprizë, okay. Në rregull, darkën e bëj unë, do gatuaj që do gatuaj, kështu që jam në rregull edhe ju e shihni darkën time për Verën. Bashkë me Verën nëse keni dëshirë te video e radhës. Ose mund ta bësh dhe që darkën tutorial që ty tregosh edhe po. Subscribers sa vetë tu se si gatuan ti. Okej, okay, e mendojmë këtë gjë. Edhe zbulojmë të video tjetër. Faleminderit që keni qenë me neve deri në këtë moment. Edhe mos harroni të bëni një like, një share një videos, edhe një subscribe, edhe komentin sigurisht. Pafshi një puthje. Sa dashnik shtiru.